Partia Demokracia e Re, kryeministrit Kyriakos Mitsotakis ka fituar shumicën e votave për Parlamentin Evropian, ndërsa kandidati i saj Fredi Beleri renditet i tretë në listën e më të votuarve duke marrë 18313 vota. Aktualisht kryetari i zgjedhur i Bashkisë së Himarës rezulton i dënuar në Shqipëri me rreth 2 vite burg për blerje votash. Deri më tani partia e kryeministrit grek ka marrë 7 mandate për PE, sipas rezultateve në kohë reale nga Ministria e Brendshme Helene, Demokracia e Re po fiton me rreth 27.9% të votave dhe kryeson me një diferencë dyfishore pasi Syriza ka marrë vetëm 14.8%. Në vend të tretë renditet PASOK me 12.9%.